الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنع وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم افتح علينا فتوح العارفين بسم الله الرحمن الرحيم يقول تعالى في كتاب العزيز وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان صدق الله العظيم يقول المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا تندروار para se ta fillojm ligjëratën e sodit të kësaj xhumoje çito çka jeni në xhami hasni në vendin e parkit ajo çka tjesë bosh në tjesë njerëzit në vin mbrapa tule një rregull me temën që jemi kap për ta javën që kaloi lajmëruam ndrimin e temës për shkak se na ishim të kapur për temën e haxhit javën që kaloi për shkak momenteve tona na u kapëm për temën tjetër për temën islamet tjetër, të cilës sot do t'i shtojmë aneksin ton të spjegimeve në lidhe me ate që e lam pa thonë në atë javë. Para se gjitha është falemenderimet tonat të nivelit ton i takojnë vetëm Allahu Gjelle Gjelalu se sa duhet asë një herë së në pojbojnë. Për shëndetje tonat të ngrohta Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam familjes ati, grave dhe shokve që luftuan, në rrugën e Allahu Gjelle Gjelaluhu ditave që jetuan me ta edhe gjithë njerëzve që luftuan në rrugën e Allahu Gjelle Gjelaluhu prej asaj dite kur Allahu të vërtetën këtë tokë e zbriti dheri sot i nderuar gjemat lutje tona i dërgojmë Allahu Gjelle Gjelaluhu duke i thanë namazën e gjumas qëlimën, ibadetet, sunnetet ato që janë mëndu be mustahab Allahu Gjelle Gjelaluhu prej neve i pranoft Tema jon është në lidhje me unitetin, në lidhje me unitetin e popullit, në lidhje me bashkimin e radhave të muslimanve dhe unifikimin e fjalës ative në një fjalë. Kjo nuk është gjë e re. Mundet me qenë e lanën pas dore, kohë pas kohë, për shkak se muslimanët janë halit, radh pas radhe, gjenerat pas gjenerate, janë halit edhe janë kalit me idejt edukative të huajat e mu për atë shkak dë njëherë kur ja vëkthejmë vërtetën të dritarja ju dokët se kjo e re, kjo ja banëgji se kimi pas fjala unitet në islam fjala bashkim në islam nuk është gjo e re cila spjegohet sot apo dja nesër aja është bazë kuranore e spjeguar qish prej ditave të para të ajetit parë Allahu Gjelle Gjelalu kur zbriti Kurani Kerimin Inderuar i gjemot Fjala unitet është përmend në Kurani Kerim parafërsisht një 20 her është përmend në hadisët e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam disa qindra her në kodin e spjegimit të Kurani Kerimit për shkak se Spjegimi i Kurani Kerimit kemi thonë është diloje, ato diloje kryesor të spjegimit ati, në numërin një kur Kurani spjegohet me njëri qetrin, faza e ditë më bukur e spjegimit Kurani Kerimit është kuraj spjegohet me hadis. Allahu Gjelle Gjelalu në Kurani Kerim ka thonë me një ajet, wa inna hadhihi ummetukum ummetun wahida, dhe kjo ummeti juaj, i cili është, Ummeti i shahadetit, ummeti i fjalis la ilaha illallah, është një popull. Kështu ka thonë Kurani i Kerim. Inna hadhihi ummetukum, ummetun wahida, është një popull. Më njëherë, kur spjegojmë këtë ummetit tonë, kur spjegojmë këtë fjalë të Allahu Gjelle Gjelalu, kemi dëshirën që ti nxjerrim prej një krize, në të cilën kriza ta ranë me këmbët e veta, si miza në pejt e marimangës. Ku e kam fjallën? E kam fjallën e spjegimi i fjallës ummet. Qka përfshin fjallë ummet, kemi këtu duhet të bëjmë
vetë vetës edhe qerve me dije, se s'ka mundësi me kuptu asë gjë qeter, pa kuptu fjallën umnet majspari këndë përfshina jo. Popojt, musliman anë këndë botës, shekujt e fundit, dia po tre, janë të halitun, e mas shumë të janë halit në shekullin e fundit. Gjegjësish drejt për drejti që një shekull e gjimës, që 150 vite të këne janë halit. Kur janë halit shumë, kur i nxjerrën kombët e veta prej fes, edhe i dashuruan veças, i dashuruan sade, i dashuruan kombët e veta të zhveshur nga besimi atyre, e ki ishte projekti anëmijve. Ki ishte projekti anëmijve të islamit, jo projekti arabve si arab, jo projekti turqeve si turq, jo projekti shqiptarve si shqiptar. Po ishte projekt me mjeshtri të veçanta i popujve që nuk janë musliman për rënimin e radhave të muslimanve të bashkuar, të unifikuar mirë, e ka kjo derë hinën shumë bukur me një mjeshtri të padiktushme për njerëzit që, janë, që ishin kurban të këti projekti, i formuan kombët e zhveshura nga feja, ato ishin të formum, po i pranuan, i nënshkruan si kombe edhe i motivuan që ta dojnë vetë vetën vetëm ashtu si që janë të zhveshur për nga kombi, arritën, me të vërtet e arritën. Ku dulën pra? Arritën që prej fjales ummet të formojnë shumë ummete. Allahu Gjelle Gjelaluhu e njef ummetën e shahadetit edhe të salavatit, e njef ummetin e një kibles që i lidh një kible, i lidh një Kur'an, i lidh një dil, i lidh një Allah, i lidh një e vërtet për shkak se e vërteta është një, nuk coptohet, ajo nuk ndahet, i ndan, arritën, ta bëjnë prej turkit një popull që donë Turqin edhe donë Turkun edhe asë gjënë qeter, ta bëjnë prej Arabit një popull që donë Arabizmin edhe asë gjënë qeter, ta bëjnë mas kësaj faze një Egjiptas që donë Egjiptin, ta bëjnë prej kësaj faze një Tunizian që donë Tunisin, e qeter kanë asë kanë, ta ban neve prej një popull që i donë shqiptarin edhe shqiptarin edhe asë kanë qeter, aj që i donë shqiptarin dhe shqiptarin e ka shumë me vend, po aj që i haron se kjo shqiptari, kjo shqiptar dhe kjo shqiptari duhet pa tjetër të nxitët në hartën e modhe të fjales ummet, e ato janë 1 miliard e 700 milion e duhet kënë kujdes dhe të futën në nënhijën e këtive 1 miliard e 700 milion njerëzve, ta dinë se Allahu Gjelle Gjelalu i konsideron në të radhë edhe i ndihmon ative zbret ndihmën e vetë, a pa ndihmën e Allahu Gjelle Gjelalu sukses nuk ka. Thanë Kurani Kerim, inna Allahe la ju gajiru ma bi kaumin, hatta ju gajiru ma bi anfusihim, tha unë një kombit, një popullit nuk i androj gjendjen, dheri sa i gjendjen e vetë nuk i ndron me dorën e vetë. Kështu tha Allahu Gjelle Gjelalu. Unë nuk e ndroj gjendjen e një popullit, deri sa i popull gjendjen e vetë nuk e ndronë me dorën e vetë. Unë dhe t'i sjell shembujt e mi thjesht, si që ka mund zakon gjematit tem, përshka këse ajo i shkolluar, me ja bën shembujt e thjesht që ti kupton, edhe shembujt jenë dorës ati. Për të bë brumë, gratë duhet me i fut durët ati. Ska brumë pa e fut dorën. Për të bë drifë, burri duhet me e fut dorën e plugut edhe të parmenës. Për të dhenë malësori një dru, duhet me u ka për spate dhe me i rati i mirë. Për të rënju një plep, duhet me sharru prej poshtë. Kështu shkojnë gjanat pra, për me ndryshu gjendjen, duhet me shtë një dorën. Tha Allahu Gjelle Gjelaluhu, e unë jam pra me atë dorë që hinë brumë. Kështu ka thonë, unë jam me atë dorë që hinë brumë. E unë nuk jam me duart që kanë dëshirë t'ju banë bukë të pjekuna, ato si kanë shtë një durë në brumë fare. Unë nuk jam me atë dorë. Tha Allahu Gjelle Gjelaluhu në Kurani Kerim, o la jënsuran në Allahu, më njënsurhu, unë e ndihmoj ate që më ndihmoj në fejën time. Ka thonë, o la jënsuran në Allahu, më njënsurhu, unë e ndihmoj ate që më ndihmoj në dimnin edhe të vërtetën time. Ka thonë, in jënsuru kumullahu, fela galibe lekum, nëse arritni që unë t'ju ndihmoj, edhe ta meritoni ndihmën teme, tha, s'ka kush ju më poshtë mo. Tha nëse ju e meritoni ndihmën teme, a ju e meritoni atëherë kur të ndihmoni fejën time, tha atëherë mos, unë ju ndihmoj, atëherë s'ka kush ju më poshtë. A ka maknarsise me meritu ndihmën e Allahut edhe mës me pas kush me në poshtë mo?
në vendse pemës islame, në vendse pemës islame, ti vehet një flet e re për ta zbukurua dhe për ta plëcua të ajo. Ska nevoj për plëcimin ton, qohën njërzit sot në këtë dit të shajt, ja heki njënën prej shtilave fes islame. Ja heki njënën prej shtilave, duke e dit ata njërz, duke e dit ata të vëbekt, duke e dit ato të varfër, duke e dit ato të verbërit, se ato janë për kësi raste dhe për asi raste me dhonë fetfaja. E qonë e i dalin ummetit Muhammed Mustafas për para dhe i thojnë për shembul, si vetë ashtura shumë breshen, havaja shumë e keqe, ashturbulu moti edhe ashturbulu gjendën nërkom edhe mbikom, mos shkonin haqë si vetë, se parët e haqive, po na duen për qeshtje në Kosovës, kinë se ki ummeti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, për këtë qeshtje s'ka kush me full, për këtë qeshtje nuk ka kush me spjegu. E unë tash për ju thamë haptas ummetit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, me gjithë dije barabar se i keq kuptuar, me gjithë dije barabar se i keq komentuar, me kejtë dijen barabar se i rëmir edhe i fyr sa të dush prej qasaj kategorie njerëzve që hecin pasin këtë bot, për ju thamë që ata që i thanë mos me shku haqit si vetë, ata njerëz me njëherë duhet t'i binë mas vetës, thojnë o zëtë na falë, nëse mendojnë se i takojnë islamit, o Allah na falë. Një, numërin di, ju bojmë selam, ju bojmë selam, në ta tërhekin të mas këtë gabim, t'i lutin Allahu Gjelle Gjelalu me ja falë gabimin, e në vend se 100 haqi, 4.000 markë, bojnë 300.000 marka me investu në arkat e problemit tonë që kemi për balë, sot në këtë ditë matë malë se kemi pas kur, 100 bura që se kanë pas ndërmen me shku në haqë, a deshtë me avmaru pasaportat e me jo ngazhu me kaseta të ngjarjeve, me harta, me kaseta të ngjarjeve, e me rastet e veçanta, me fotografi të përgjakura, me gjithë këto gjane, e kaseta, e harta, e materiale, e gazeta, e mledhje, e demonstrata, e dajak, këto materiale me i marrë me veti, me i tregu popujve me fakte, edhe me lip një ndihem prej muslimanve që i takon në vendin matë shejtë. Ketë e kanë pas për detirë ato, jo me ju thonë haqive, më shkonin haqë. Ketë e kanë pas për detirë me bo, jo haqive, më shkonin haqë. Edhe njëherë po e thamë, këtë dëtire kanë parasinjë shtë të bojnë. Se 300.000 markë në problemin tonë janë të nderuar, 30 ditë në slupçanë me pi cigare, përshka këse duhanë shqiptarët e katunit tonë i pi në 10.000 markë në dite. Në këtë gjami gjemoti që i falë gjumon, i pi në 10.000 markë në dite. Këto bojnë një mujë 300.000 markë. Haqin e kemi ndalu, mësë me shku në haqë. Ja kemi hekë, islamit një farz e lip mi ndihme në Allahu Gjelle Gjelaluhu. Nesër mos të del dhe njoni elbet dhëtë në thot për shkak të qeshqës mës me falë namazin se kimi problem. Allahu e ka regullu namazin front që ish falët. Ka thonë felte ti ta ifetu minkum, një grupe gjemve që janë për balë me anmikun, të falin një reqat, të falin dhe reqat. Qetra ka thonë në tiruja armët, në të mbroje grupin të falë prej anmikut. Kur t'i bojnë dire qatë, këto shkojnë të gropa, vinë qertë i falin dire qatë, këto kësajnë i mbrojnë ato qertë, edhe namazis ju ka prish këtive ato dire qatë të parë, kur t'vinë mi plëcu të krarë. Islami i ka regullu, nuk i regullon këto, Jakupi, Hasani, Hoseini, kur t'i mtekët njonit se unë tash, banë medal me kalzu, pak patriotizm të mykt inderuar i gjemot, nuk kemi nevoj na islamin me mësu, kemi nevoj pre islamit me mësu. Në nuk kemi nevoj islamit me i kaldu që ishtë dush me abatin këtë ras o feja islame, po kemi ras me i thonë o ti dini Allahut na shkat bojmë këtë kohë. Të nderuar, o ju besimtar, që ata njerëz që mendojnë se s'ka kush me ju kaldu umetit Muhammad Mustafas, në rastet të veçanta që ka duhet me bo, ka duhet me pas kujdes se ummetit Mustafas në rastet të veçanta ka kush me ju kaldu shka me bo. Unë thashë në gjumon e kaluar mdukët, edhe në derset që kanë kalu herët kemi thonë,
Po dhe kemi thonë se jemi halit me haru. Tha një hoshë një natë e kam haresën shumë zhvillume. Neve na u ka zhvillu sistemi haresës shumë. E vërteta. Po harojmë se jemi mësuar në xhami me ardhmë e ble lirë. Jemi mësuar në xhami me ardhmë e ble lirë fjallën e thanun. Edhe me lanë ati kërë ndëgjumë. Në haqë. Edhe mrenda luftës shkohet në haqë. Se mës pëdojnë me thonë helbet se situata e vështirë ashtë mës të melin bujqit grunë si vetë. Edhe në luft duhet me mel grunë. Edhe në luft duhet me vadit ara. Edhe në luft bohën darsma. Mës pëdo t'i kush me dalë helbet edhe një fetfa mare, ma tre me dhonë. Në ze zhalavit e terin pikën e fundit, lini darsmat. Se 20.000 mark një darsëm. 50 darsma në slup qanë bojnë 200.000 mark për një verë vetëm ngushtin që po vjen e këto pare me investu në arkat e problemit. Jo i nderuar, jo, o gjemati jem, edhe në luft duhet me i martu gjemt, por në luft ashtë interesant se duhet me i martu gjemt matri. Nëse i martojmë pa luft 25 veçar në luft duhet me i martu 17 veçar. Ato duhet me i martu 17 veçar në luft, edhe vajzat edhe gjemt. A ditë që ka ti mushin 18 darsma me u bo, me u bitis. Unë thash në javën që kaloj se në luft lindin fmi ma shumë. Ma shumë lindin gjem në luft. Kanuni Allahut ashtë, jo jemi dhe joti. E thash prej gjemve në luft lindin ma shumë bineq. Ashtë zakon, ashtë kanuni Allahut gjëlle gjëlelu. Mësë pëdojnë me thonë, mësë bani darë së më helbet. O musliman të ndërua, o kokë mbyllur ju që për dilni e para ative që janë specialista për me ju peru të të smutit, për e mirë një rastat veçan të abriskin, për i thoni hëtë se situate e keqe, unë të nëziris të pastreven me thikën e brumit. O ju hekni këto briskat e juvë të mas, se ka kush operon. Hekni të mrapa se ka kush ban operacione në rastat të veçanta. Nuk bo perohet gjemoti i Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi sallam me briskin e thojve i nderuar i gjemot. Në salën operacioneve për qeshtjet e fetfave islame janë ulemot, ato japin fetfaja në ato sala. Ato janë të veshur me dituri për atë punë, edhe janë të veshur me formë edhe uniformë, edhe janë të veshur me qëndrime në rastët të veçanta. Si mundët një njëri me dalë me thanë duhet të jemi të unifikuar edhe duhet të jemi unitet, duhet kemi unitet, ai ja hek një copë që kulmi që të pijë. Si mundët me qeni vërtetaj, i cili delë thotë se në nuk guzën me nara pika, e huaj mbi kokë, a i hek qeremide, hek tjegula, prej kulmit të shtëpijës. Si mundët kjo punë kështu? Allahu gjëlle gjëleluhu vë gjëlle shanu. Ka thonë Kurani Kerim, vë të awanu alë lëbirri vë të takua. Ndihmonu, për në të mirë dhe në dëve shmëri, këshilonu një një gjetrin për ndihëm, në rastet të veçanta dhe jo në rastet të veçanta, gjithherë. Qelni sytë edhe hapni sytë mirë dhe veshët. Për fjalën e folën edhe mos gutni, mos nxitoni me komentu gjëra para se ta dini ku ishin pejt të lidhun. O i nderuar i xhamat. O musliman të nderuar. Në javën që kaloi, thamë nuk është kritikë. Po tham, është vërejtje e jonë që muslimanët mos të bojnë në ditë në satin e gjumas. Nuk ishte kritik, ishte vërejtje. Dullën njerëzit e tonë që dëgjuan kasetën notën, edhe ata që se ditën se ku ishin fjallë, thanë, ja, fa hoxha, majtë smra mi doli anti-shqiptar. Tha, a i kritikoj të bimin, i kritikoj protestat. Protestat kanë bimë pite na. Protestat pite na kanë bi, jo kanë bi që i kemi organizu na, po moti para nimi viteve, e kanë rojen të na. Ato ishin edhe janë mase me vende dhe duhen të jenë edhe matë nëzeta, edhe matë organizuare se aqë duhet të jenë. Po kur ashtë vakti i fjales Allahu Akbar, atëherë kjo fjalë më nuk zavecot me asgjë. Këto ishin fjalët e tona. Njoni thot në vakë gjumas të bëjmë një punë, njoni thot në haqë mësë me shku, njoni ndështë të mësë për thot darësë mësë me bënë, njoni ndështë të thot kurban mësë me pre. Nesër do të dalë dhe njoni të rapë një fetfa thot para të kurbanave mësë prani kurban për Bajram. O i nderuar,
O musliman i nderuar, nëse ke fe, nëse ke din, nëse mendon se je i shahadetit, nëse ke thon la ilaha illallah, nëse dhe njëherë një jetën tonë e spaku, të spiti ke marë ndorë me ingre, kujtov që ka jetu fol. Kujtov që ka jetu fol. Se kja është dini Allahut, bashnjakët, atate cilet si pas temës, po mdoko se shumë ma drejt ka njëherë po din me mendu, në mesin e luftës 400 haxhi të plagosur i hipën në aeroplani që të në Arafat. Ato 400 të plagosur i takova unë vetë. Me ato isha në Arafat edhe vetë. 400 të plagosur i hipën në aeroplan mrenda lufti që të në Arafat. I pa bota ato. I pa njerëz ato. Bosnjakët patën profit. Ishte haqë profitara i bosnjakëve në atë rast. Hala njoni, vestimi, hala pa dal flaka, fetfa ka dal me dhonë. E shka ka bo për i kësaj ferë, këtë një jetën e vetë, mas shumë ti për i kësaj ferë që ka arritë të spit me i majtë ndorë. Qaq për i kësaj ferë? Me i majtë një partë të spit ndorë, mos shkonin harqë si vetë. Shkonin harqë, kaldoni botës, se shfar gjendje jemi. Shkonin harqë, spjegoni njerëzve me kaseta dhe me harta, me fotografi, me albume, se qka pëndollë me popullin tonë. Për balë kaldoni, televizori paka, se gjatë televizorit do flenë. Do rinë qëtë me ngu lajmët kur të njësën lajmët i zetë gjumi. A ju ka ndodhë juve dë njëherë do i pritin vestin prape bojnë. Do e pritin vestin pisa ati 7 tërin 8. Pin 8 tërin 8 e gjimës flenë. Më smrami kur të bitisët në qatë moment dëve ju del gjumi. Edhe thojnë ato, shka thabe? Tha me bojnë qëlim e nujë. A se ngova? Tha me marë traktorin, me alil dip lugat mëdhej, edhe me mel Atlantiku në grunë. Qështu tha? Që në laj me ke. Dhe pa, melët a, melët, melët të fletë qishë melët. Erë një grupë burra vic, mu abet pekallë të pëdalë pak piksaj. Erë një grupë burra të dera njonit, edhe i ranë derës, kur dulë me u përgjish prej mrenda, doli grue. Tha bujrën. Tha, ku janë burra, tha janë të melë vnesht. Bora i shterin fit. Tha, ku po melin vnesht, tha në sobë. Në sobë, tha janë të melë vnesht, tha. Edhe këthin ato, tha, po këthejmë se kanën burra të zanëm. Ishin të melë vnesht në sobë, dimnit. O, vlavi jemi dashur, o, inderuar, Allahu gjëlle gjëleluhu vë gjëlle shanu në afirë, me Kurani Kerimin e vetë, me fjallën e ti më të bukur dhe më të shenjtë. Thotë, inna hadhihi ummetukum ummetun wahida. Gjemati juve është një gjemot. A në mund ku janë është një gjemot. Çka do të thotë? Se me të ndodh një problem prej problemeve të kësaj bote, apo vinë katuni me të pa? Po e vërtet. Miqësia apo vinë me të pa? E vërtet. Dashamirët apo vinë me të pa? Po. Të kundërtën apo e bojnë? Apo vinë me prajë? Po e bojnë. Pin fund katunit dhe ngret katunita? Po, e di katunijot sa i madhë. Katunijot a prej bihaqit të rinë Indonezi i madhë. Pro hatë shko shif për hajrë, livrit pak. Luj pak një kashore livrit. Lëviz pak ma gjallë një kashore lëviz. Edhe pak ma gjallë lëviz pak. Mirë je, je mirë të lëviz. Po ta pëlqejmë të gjithë dhe bota po e pëlqejmë. Po ka vend hala. Baloni i jop e hala ka mundësi me i fri. Se nuk plasë, mos u tutë. Nuk plas, fri hala se ka vend. Ash mirë, ash e ndershme që ti frinsh nëse ke frim. E nëse s'ke frim, le më mua i fri unë pak, e i frin qëtri pak. Me qka i fri e të këti balonit tash? Po shkoj njërëzit tash e po blejnë në duqana si balona, po bëhët katun i hakarat. Tu kujtu se hoxha tha me i fri balonave. Jo, nuk e kemi atë qëllim. Tha Allahun Kurani Kerim, wa ta'awanu 'alal birri, ndihmone njani qetrin, ndihmone me fjalë, ndihmone me dorë, ndihmone me gjep, ndihmone me dinar, ndihmone me laps, ndihmone me mend, ndihmone me mantik, ndihmone me logjik, ndihmone me një përgjigje shëndosh, ndihmone me një përkrarje të moralit të ngritur, ndihmone se dhirt e ndihmesave janë shumë, edhe ato janë shumë të gjara, të gjara i ka hapë Allahu Gjelle Gjelaluhu, dhe wala ta adhenu ale l'ithmi vala duen, tha mos e ndihmoni njani qetrit në përmet derës gjunojt, tha Allahu Gjelle Gjelaluhu. Mos e ndihmoni njani qetrit në përmet derës gjunojt, sa a gje s'ka ndihim, a gje ka helaq. A gje ka helaq. Wala ta adhenu ale l'ithmi vala duen,
as mos e ndihmonin janë i qetrin në përmet djerve ta në mitësies. Mos dil tash me thonë këtë koba spaku. A thuho gjo kjo, a me venë shka po bota jo. Mobe? A bere sofrën. Bere sofrën pra, që ti mantijat. Hëm po hame dhe po bojmë lafa, ke a thu me venë, a s'ke me venë. Henez me veta, ke me venë, a s'ke me venë, po. Vë ta awenu alë lëbirë ndihmonu. Ndihmoni. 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 E amël shumë. E amël shumë njarjet të ambla, njarjet historike të fletës e historijës islamin dhe të burave që i pati kjo fe. Edhe njëherë për e ceki, e ndëgjuar me mija herë në këtë kursi dhe kursi qera të gjamime. Tha Rasulullah a.s. O burra, po mduhet pasunia juaj, kështu thanë Medine njëherë, po mduhet pasunia juaj. Sahabën dëgjuën edhe shkun në për shpia më njëherë, a i nejti në gjami. Erdhen. Tha Omeri Madh radiallahu ta'ala anhu, el jaume sabaktu Aba Bakrin in sabaktu. Tha sot dhe tja kaloj Aba Bakri, tha e pas ka shkru zoti. Edhe pruni gjismën e pasurijës në gjami. Që kishte që posedon të e pruni gjismën. I tha Rasullaj, Madha apkajit e li ahli ke abar. Tha shka i la dhe familjës tonde. Tha të raktu shatërahu, tha jalash gjismën qetër të pasurijës time. Erdi zotriju, erdi zotriju Ebu Bakr, radiallahu ta'ala anhu, dhe primin që zoti e përshkroj më njëherë mas pak minutash në Kurani Kerim prej qilës shtate që i Gjibrilin, tha Rasulullah a.s. ja Ebu Bakr, ma dha abkajte li ahlik, tha qka i la familjes, tha të raktu lahumullaha wa rasulahu, tha jalash Allahun edhe tije ja Rasulallah. A i pruni gjithë pasurien që i kishtë të gjamia. Gjithë gjërat që i posedonte. A ja lipim, babostan? A ja lipmi, babostan? Disa ndihma për qeshtjen. Qish ja lip a alaj se ka kuptu se shka pëndon? Qish ja lip një gjati që a i se din tip se për ja lip? Si ja lip ti një gjati shka alas i ka kalu në damort e shpirtit ati se ajo shka pëndon ashtë qeshtja ati. Qish i lip ti një ndihma ati s'ka thot ati filoni ta gje dhe dhe vetë pini shpije, ato dhe dhe vetë kanë dhe dhe vetë të shpijes tone o indershëm. Ato dhe dhe vetë shpijes tone kanë s'kan të atia gje, ato kanë të këtuit, tut kanë, ato njoni pre ative dhe dhe ti keve. E ketë të qartë, insha Allah, se qka pëndodhe dhe problemi i kujna është. Allahu e qoj Gjibrilin prej qilës, e qoj Gjibrilin prej Mahfuzit, prej Levi Mahfuzit. Tha, fa ndërtukum narën të ladha, la jeslaha illa l'ashqa l'adhi këdhëbë wa të walla. Tha, unë kam kriju një zjarë të gjahennemit, në të cilin do të hinë të ligë të kësa i bote, ata që meritojnë, ata që bojnë krime, kriminellet, gjak dërësit, gjak pirësit, ato të pandershmit, ato do të hinë edhe do të shiojnë atë, tha Allahu, edhe e kanë bëllë, tha. E kanë bëllë. Tha ose ju gjenë në buhal atë kalëdhi, tha ka me qeni larguar total, largim të plot për i këti gjehnemi, e lëdhi ata ma lehu, tha i që dha pasurin. Ose ju gjenë në buhal atë ka, i dëvëqmi tha s'ka me hinë ta. E lëdhi ju ti ma lehu, ja të zekka, taj që e psoli pasurin, e pastroj shpirtin e vetë, edhe qka boni? U arsije tua, tha. I arsije shëm dull, tregoj se ishte i arsije shëm kure seli gjithë pasurin, tha wasa ju gjennebu hal atë kalledhi, ju ti ma lehu jetë zekka, wa ma li ahadin indahu, min njëmetin të gjza, tha le që po e jabë gjithë pasurin, tha po e banë edhe një vej për qëtër, tha Allahu gjellë gjellë uhu. Tha po e banë edhe një vej për qeter, po e je pasurin edhe po e akthen shpinën, tha Allahu Gjelle Gjelalu. S'po të thot mo se a di kur të dhash, nuk po të apërmen mo, nuk po i ngen mo kratë se unë e bona këte ate, po po shkon modest, po e bjen e modest prej gjamiës, po këthen në shtëpire vetë, edhe po i do këtë se pak ofroj, tha Allahu Gjelle Gjelalu. Vë me ali ahadin
من وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه. تبي نبات فأوزت مبازان فمبازان أوزت أون بياب كتا تين ميت يش إي بايتور تين ميت يش إي بايتور. الله جل جلاله فا أي برفندي سورة المكتسيال سورة الفجر نجوز تريغيت فالله ولا سوف يرضى فأذكي ناصر نمو دوت يتي بايتور. فالله جل جلاله فرضي الله عنهم ورضوا عنه فشوكتت محمد قال زوي ام القران ساتا ين ما يتبايتور اذا ان شوكتت فالله يمي بايتور ابان اش وقتي اش كوها تيت اولمي تاناليزويم اش الله ننا اي بايتور كتم دوتا تشز ديكوش نترييز edhe kjo duhet të diskutohet prej të politikanët më të mëdhaj të popullit tonë në këtë rast deri të ajsh ka i fshin rrugët edhe i takon popullit tonë edhe problemi ju në intereson duhet të ullon të diskutojnë ku jemi në këtë fush a është Allahu me ne i pajtuar e di përgjigjën e laikëve e di përgjigjën e njerëzve që nivelin e besimit e kanë të vogël ato thojnë po është i pajtuar se na kemi të drejt është e vërtet se na kemi të drejt. Është e vërtet se na jemi të drejt. Po është e vërtet se na muzi jone ka hongër nama. Është e vërtet se bijat e tona kanë lishudhën. Është e vërtet se gratë e tona kanë morë frenin e vetë në përkom. Është e vërtet se na mozi sa shtu fal. Është e vërtet se zëqati sa shtu dhon. Është e vërtet se i badeti sa shtu bo. Është e vërtet se zemrat janë të ndara. Ashtë e vërtet se njerëzit kanë hala rezervë nda njëni qetrit. Ashtë e vërtet se hala doj shërbejnë anë mikut. Ashtë e vërtet se do hala kanë mende se ka njeri që sash musliman edhe mundet me qeni mirë. Në Kuvajt një grue janë gjitë emnin gjallit bosh. Në Kuvajt një grue janë gjitë emnin gjallit vetë bosh. Në Egjipt në rrugën El Mubtadajan në adresën 4 të banesës 4 në Kairo në lagjën Zainab një grueja kanë gjitë emnin gjali Tito. A ditë që ka kalin që ai gjali Tito ka zbrit në aeroportin e Kairos. O gjem, o bura, o vlazër, o gjemot, gjithë këto janë vërteta. Po ashe vërtet se kemi të drejt. Po kur thush se ke të drejt, se ke kri kejt, nuk do me thonë se ke kri kejt. Ke të drejt, po si ki kri kejt. E pi punve që si ki kri, e ke mësu drinjo prej ative gabim, e po e lutë Allahun gabim. Po thu, o Zot, ti po thu kështu, o Zot, theja qafën. Qështu po thu, theja qafën. Allahun Kurani Kerim tha, në suratu të teube, tha në Kurani Kerim, po, i theja qafa tha, po tha i theja qafa me durën tonë. Katiluhum, ju adhibhumullahu bi e idikum. Tha, qëndroni, jam thaju në qafën me durët e juve. Kështu tha, jam thaju në qafën me durët e juve. Kështu tha, apo donë buk pa fur? Apo donë buk pa fur hiqa? Apo donë buk pa drun hiqa? Apo donë darësën veç me supa? I ke therë miqë të darësëmës për qorba? Ti mdo këtë ditën e darsë mësë po angazhosh edhe pak ma gjallë se qorba. Ama, ashe vërtet edhe një gjallë. Nuk peha në mishin shumë njërë sëmë. E vjamin mo kur kur s'peha. A gje ku ka shumë njërë, nuk pa ishtin mo njërëzit durë. Zati njërëzve vesh supa mo për ju ha. Zati njërëzve për ju pijet mo qaj t'hol. Mo qaj në tash s'pë e pi njërëzit. Zati njërëzit kanë probleme shumë të mloja në kone fundit. Kanë, se një varkë të problemeve të mloja e selën vetë ato. E selën vetë ato një varkë të problemeve të mloja. Inderuar i gjemot, Allahun Kurani Kerim në surat Saf në gjuzin 27 Kurani Kerim ka thonë inna Allahe ju hibbu lëdhini ju katilune fi sebilihi Safa. Tha Allahu i donë muslimanët kur rinë Saf para për balë qetrit. Kur rinë Saf për balë qetrit, do të thot, i kanë zemrat të njajta, të gjithë mendojnë njajt, të gjithë kontribojnë njajt, të gjithë kontribojnë me mundësit e veta, do me thonë njajt kontribojnë, të gjithë e bajnë derti njajt, të gjithë i vratë problemi njajt, ju ka atilune u safëve.
Saf, në namaz falmi me safa, nuk falmi salma. Në kisafi namazit është simbol më i bukur që e transmitoj Allahu në përmet veprës që bojmë në për ata, se ne duhet të jemi të radhitur mirë. Allahu, thënë Kurani Kerim për me lajket, thëmë, saffën, saffën, sa me lajket ditë në kiametit janë të radhitur kur dole. Edhe ato janë të radhitur, të paradhitur veç na jemi, edhe popojt qërë që janë musliman në Evropë, edhe ato po mundohen të jenë të radhitur. Gjithë veprimi që po bot, nuk po bot veprimi për qëtërsen, po me qenë të radhitur. Ata bile aktiviteti i gjalli ative, maj gjalli, maj rivin fund, po dojnë me vu një renë bot, se gjithë jenë të radhitur, por si pas të këbiri temt jenë të radhitur. Të radhitur po, po si pas namazit temt jenë të radhitur. Kush ka metë maj paradhituri? Maj paradhituri metën të shahadetit. Se do për i shofin ondrat turqe, do për i shofin ondrat arabqe, do për i shofin ondrat pakistanqe, do për i shofin ondrat urdisht, do për i shofin ondrat kurdisht, duhet me i pa ondrat islamikisht, për shkak se një uk kejve për në ha. Një uk, vend një ondrë shofin, kejt vend në bilik ondrë një ka në hu, se dhe hajvan shofin ondrë. Ato këse tutën në ondrë, këse tërqethën ato, shofin ondrë. Ama interesant, dhend nuk shofin në ndër se i ka hongër Aslani. Zate ati si intereson fara e punë. Aslani s'ha dhend, a i ha atë shka e ha delen, a i amrat, a i s'ha shka mos, ukin e shofin dhend në ndër. E din se atë e kanë për balë, a i është me interesumi për ato. Ato atë e shofin në ndër. E ne kemi njuk, njuk që jeton në shërë, njuk që jeton në qitet, edhe kemi një dhelpën. Dhe që ukit kemi një dhelpën, dhen prej dhelpën se shofin nëndër. Kush e shef dhelpën në nëndër? Dhelpën në nëndër e shofin pulat. Ato e shofin ato e nëndër. Ne kemi edhe një dhelpën, edhe atë duhet me pa nëndër. Ku është dhelpën e jonë? Dhelpën e jonë është mesin tonë. Ajo që në ndëgjon neve, edhe mendon se ka bë një material me ushqini qëtër prej fjarës që u tha, është dhelpën e jonë ajo. Ashtë dhelpna e cila ka një mobil, një gjep telefon me veti. Ashtë dhelpna që ka një kasetofon të vogël me veti. Edhe ashtë i interesu me di që ka po bot, për me i tregu qetri se që ka po bot e realitet sa të u bo kur gjo. Pro prej pahicit a i ban di qka. Prej pahicit ndërton një gjo, a i ndërton një shpi patulla, a i ndërton një shpi nuj. A i shkru një hartë të gjeografisë mbi deti. Kjo pun nuk banë. Inderuar, o musliman inderuar. Allah Rasulullah i tha me një hadith, istainu ala hawaijikum bisirri wal kitman. Ndihmoni sukseset e juve me mshefsi. Tha në hadith, a ishte strategu më i madh që se pa më bota. Edhe nuk do ta shef më, po sistemin e ati e shef. Tha ndihmoni sukseset e juve me mshefsi. Edhe sekrete. Kam tregu në gjami një herë. Dhe në Algjirë në luftën Havari Bumedjen edhe luftën e Degollit, francezët e kapën një plak e kish nipin për dore me një fshat, me një katon, edhe i than atë i plakit, ashe vërtet se ju jeni ushtrit janë të koncentruara për sulmin e ushtarëve francez, tha po i plakit, ashe vërtet, tha dhe unë i di ku janë, tha ku janë, pra tha që ketë qunin, tha u duni me vra për mi ju kalzu. E vrave oficira 13 veçarin që e kishë gjallit taj. E vrave, më një hara ti, tha hajde kalzoshti. E thashti, ka një milimetr, tha me mpre, tha s'ka mundësi me ditmo. Tha po pse e vrave këta, tha me mpas vrave mu ki ju kalzoj këse kja konsult. Kjo tut këta, ki ju kalzon, tha une. Hiq pat kap kër kush përdore, kejt për kalzon, shka mos, shka neve, shka thave, shka pove, hiq pat kap kër kush përdore. As pa e pas që unin përdore. Ti hala je i edukum, në atë frimën se nejta me një vend, tha filoni, tha shfiloni, shkova erda, ashtu je, të kujtu se kejtë dhe me, o inderuar, darsma është darsëm. Lavra është lavër, sofra është sofër, ushqimi është ushqim, për do ushqime janë qera. O inderuar i gjemot, o musliman të nderuar, o lezër, o ju të shahadetit, o ju që për neve, tha Allahu Gjelle Gjelalu, inna hadhihi ummetukum ummetun wahida. Tha umeti juve është një. A i ka një fjalë, a i s'njef që tërsen. A i ka një fjalë, a i ka emnin besë. A i fjalë,
Ajo fjalë kur shtrinjët e ka emnin besim, kur zbërthet e ka emnin iman, ajo kur zbërthet mirë e ka emnin islam. Fjala islam do me thonë veprim, fjala islam do me thonë në nështrim, në nështrimi në nëhijet e ligjeve të Allahu Gjelle Gjelalu. Fjala islam do me thonë mirë filje, fjala islam do me thonë me qenë robi Allahu, fjala islam do me thonë me qenë argat, fjala islam do me thonë me punëtor, fjala islam do me thonë me qenë shërptor, fjala islam do me thonë me shtru vetën me përqetrin, fjala islam do me thonë me vu me bo vetën vakëf, fjala islam do me thonë pasurien me bo vakëf, fjala islam do me thonë mës me ukursi, fjala islam do me thonë investim, fjala islam do me thonë investim, jo mikro investim, fjala islam do me thonë makro investim, fjala islam do me thonë ja pa te që e posedoj, fjala islam do me thonë unë jam ati ku po du në atije, fjala islam do me thonë ku po thuti unë e tjem, fjala islam do me thonë me shkati po më angazhon muë, fjala islam do me thonë nuk ta kthej unë fjalën, fjala islam do me thonë e pror, fjala islam do me thonë ushtar, fjala islam do me thonë namaz, fjala islam do me thonë tekbir, fjala islam do me thonë bajrak, fjala islam do me thonë nan, fjala islam do me thonë i epër, fjala islam do me thonë vurje e vetvetes me atë që kam në shërbim, fjala islam do me thonë zë, fjala islam do me thonë dëgjim, fjala islam do me thonë urm, fjala islam do me thonë dalim, fjala islam do me thonë vujtje për atë që ai që po vujun me e pajtohet, pra fjala islam do me thonë pajtim. Inderuar, fjala islam do me thonë falje, falja islam do me, fjala islam do me thonë këthim, këthim prej të keqes në të mirën, fjala islam do me thonë rrug, fjala islam do me thonë bino. Kejt këto e ka kuptimin fjala islam. Ku je prej qitive fjalve që unë i thash halako teri ditën e mëdhisit verës ka vetëm për fjallën islam fjallë qera, ku i në cëllën je, ku je? Nuk janë kejt ditët verës njajt, vjen puna që dhe një dit t'i verës bash gjithë ditën rrim, po kjo veç një dit verës ndodh, verës vlon puna, ama ti që e interesan në regullin ti që ven një dit t'i gjithë ditën rrim, po vjen puna që një dit t'i gjithë dim një t'kom ven nuk zona bora të ringu. Kështu e ka kjo dunjo, fjala islam do me thonë dunjo, pra edhe do me thonë ahiret. O musliman, ne jemi angazhuar me sa kemi mundësi, do të angazhohemi sa kemi mundësi për t'i përballu rrymave edhe frymave që po na rrafin, që po na bin për brin. Mirë po, kundra frymës edhe dera, kundra derës edhe gozhda, kundra derës edhe gozhda, kundra bravës edhe qelësi, do të kemi kujdes që na derën tonë ta kemi të fort, bravën tonë ta kemi të fort, qelësin tonë ta kemi të fort. Qelësi i gjenneti thash la ilaha illallah, ta pa i ka dhëm. Qelësi i gjenneti thash la ilaha illallah, ma shdo qelësi ka dhëm të vetë, shdo qelësi që tërën derë nuk e qelë. Derën tonë do të qelim me qelësin tonë. A shumë gabim i madhë që të përdorët qelësi uj për qelësin e derës tonë. Du është ta qelës derën tonë me qelësin tanë. Edhe atë qelës du është ta baj shtin në gjepin tanë. Atë qelës du është ta baj shtin kukin tanë. Nuk kanë shë ndershme që ti ta mbyllësh derën e qelësin ti thuish kojshies baje që këtë qelës. Nuk kanë shë ndershme, atë qelës du është ti ta bajsh. Toja ati qelësin rripin tanë duhet të jetë e varën, se edhe atër shdo pak ko të prakësh më s'ka u qelësit e du është më këthi shpjën tonë. Nuk banë ti derën tonë me thi, me s'jel punën që ti ta thajsh ata, se për dit nuk banë, për dit nuk banë më u thi, njëherë edhe ata shoma njëherë bile. Se kujshit flasin pastaj, kujshit thujnë filoni asmu, kujshit thujnë filoni ahup, se herë po del pe hup qelësin, për dit po e thendere në vetë. Ne insha Allah me izën e Allahu Gjellë Gjelleru, temën tonë do të vazhdojmë në gjumon që vjenë. Në fundin e kësaj teme, nuk ne jetë që tërsen për vesë të lutë që t'i këthemi Allahu të do t'i thujmë Zotë Kabul bane. Ne alusë me Allahu Gjellë Gjelleru që pak drishk, që ka ra në fushën e të mënduarit ton, ta më janon Allahu Gjelle Gjelaluhu, në freskon për ka mendimi, e mos të freskojmi vetë, e mos në freskojnë gjithmonë qërë, të freskojmi vetë, edhe të rrim të freskët, mësë bomi haruës, po të rrim të freskët. Indiruar i gjemot,
Allahu namazin e gjumaz kabul, Allahu sunnetet kabul, farzin kabul, ate që është më ndub kabul, neve, edhe në qërat gjamia Allahu keve kabul jo bot, që ta është më neher ju thras unë juve, para se ta fillojmë qëlimën, kur jemi kështu së bashkën e shtëpina Allahut, për ato burat edhe gratë që vdicën, në ato fshatrat e drenicës, ka një fati hasë bashku. Nëse vapët e qëlimës që të da bojmë për haxhiu në katundi që ka vdek, vazhdojnë edhe për ato burat edhe gratë që kanë vdek në drenicë, vazhdojnë kjo qëlimë edhe për ato. Edhe vazhdojnë për gjithë muslimanët, Allah i ka se vapët e mdoja, a jep shumë. Pra na këtë qëlimi do të abojmë për neve, këtu, edhe do të abojmë këtë qëlimit njajtë në kohë për ato njerëzi që kanë dhejnë drenica gjithë.